intervistë. Tani do të vazhdojmë me një kronikë tjetër, do të përndet të 80 vjetorit të lindjes së poetit, piktorit, veprimtarit të çështjes kontare Murtaza Nura. Ne kemi realizuar një intervistë me të, në të cilën ai shpalos të gjitha sfidat që kaloi gjatë jetës së tij. Për më shumë ju thoj të ndiqni kronikën. Murtaza Nura, i njohur si Xhaj Nura, i lindur më 27 nëntor të vitit 1935 në Pej, pjesën më të madhe të jetës e ka jetuar në Xhakov. Ishte aktivist i çështjes kombëtare për të cilën gjë u burgos disa vite. Ishte veprimtaria e babait të tij e cila kishte ndikuar që edhe Nura të merrej me veprimtari të ndryshme për çështje kombëtare. Edhe ne jemi trajtuar si familje reakcionare. Dikur mas 20 vjetë babës i lejohet për heq parë votimi. Për qëto strukturat që kanë qishin, në kohën e më ndërë më thoni se unë i thonë zëtëri Josip Brozit më ndërë më thonë, dhe gjashtu i mitave të kajtë kohën, edhe unë vlerën e parë si njeri me dhonë kontributin moral për këtë tokë e këtë popull, e konfidu si do mësë në normale. Normale në Prishtinë e këmë krydë, vitin e 3, vitin e 4. Kur edhe jëm përzonë prej i konviktit, me motivacion i para hërshëm, veprimtaria e tij me shok ishte e fokusuar në përfshatra të ndryshme ku takimet mbaheshin kryesisht në Përoda. Kemi bu aksione, kujtohet te ke dervishi ka bu aksione në ftarmive, ma ndë kemi bu aksione, shka po dihune, ma te për kanë qenë në përfshatra, në Përoda, dhe unë e konkretisht e kom shëtit dugu në Baranit, duku në Rëshanit, duku në të Sënikut, prej odës në të këmë shku, për me erinjallë, për me bot a aktivë, kërkesën që e kështë popullin në atë moment. Në atë moment kërkohë i liria, në atë moment kërkohë i që edhe Kosova të bëhë të Republikë. Në që atë Republikë kështë të kemi ta kemi njerim pak të vave, ta kemi mundësi me kriju kohën e shqiptarit. Për veprimtarin e ti, a ju burgos tri herë? Vitin 1964, Ram burgun e parë, u dënuam 55 vetë, mbi 500 vjetë, burgim të Ramë. Akuza në politikë, në karakteri politikë, mund dhe në 8 vjetë. Urë Zoran Kovici, a i njëre shumë i postër e kriminal shumë njohër, mund dhe në përgjithë mund dhe nimet, i majta 14 aktive. Rashenburg, 9 vjetë u dhe nëma, 80 nishë. Gjash Banesë, këm pasë këtë në kodër dhe, që e pëtë në shru vetë, që më konë sekretarë. E më të bërgu të parë kreva dërëzini, këmë kryu, po e pata punu, po thëmë si sekretarë vis-a-vi kishës katolike e kemi pasë, se linë, në të blokën kërë ishin blokë menet, këtë këtë kështë ekzekutive, që të okonë e rësëtia. Edhe të të njështë një da të krejtë këto, di ka morshë 60 qare, pun, që ju hapishin edhe ata që mi pëshin e gjimit, shkijet. Dhe njënë të qenë e ka i kërësori, dhe i kom konsultu këtat kulturës. Në thamë, asë një goshi nuk i afrohet për kulturët, për kërëntari. Plërët 5 vjetë,
prej atin e 50 dhe 4 vjet plota në izolim, se kom pa djelin. Mal e kom pas me pa djelin qirë, të kalu se murët e nata, o bori voket, kuna së qitëshin ka 2 minuta, 5 minuta. Ai është piktor, poet e shkrimtar. Nura i takon grupit të shkrimtarve të lirë. Gjatë jetës së tij ka botuar numër të madh librash, por si pasojë rrethanave në të cilat ka vepruar, disa shkrime i kanë humbur e disa ende i kanë në dorëshkrim. Shkrim të rinë në kondisë shërë, kom dhogënë, kom të reja, dhe qënë në qëtë, a ke qënë të indë? E, bikana, atje, kazatët e, ka, dhe jashtë qytetit, ose i kanali për ujtje që fush me 5 ujt, dhe qatë që inspirohëshë, edhe kështë bëdbojshë, bëdbëzajshë, me ka ditë e fjallë, ditë e traza, ditë e strofë, dhe strofë e tjera tjera, për këtë atë jënë dhe se dyherë mu më kanë djegu e fratë. Se dyherë, sile më kanë vëndë, Veta që i kom dhjetë për i burgut 50 varë nish, dritit, të dhe të nish. Shumë veta më janë djekë. Kom 7 ekspozite i kom pasë. Një ekspozitë e kom pasë në Prishtinë, dy i kom pasë në Prizrenë, dy i kom pasë në Pejë, tri i kom pasë në Gjakovë. Gjithse, individuali i kom pasë 7 ekspozita, kolektive disa, në shëpjes ka një, në dëmi, një ose dy ose tri punime, po kom pasë edhe ekspozita kolektive. Pikturën, po të kisha kushtet, po mos të isha më burgu dhe djetësa, dhe ta ku të vojshë mamës rezitet, mama e përkusim, se qka s'moj me formë në fjarë, nuk di me qitë me fjarë, e qesë me njërë. Edhe dhe, vdasë me njërë. Qaj e formë në është shumë dedikate. Është shumë në përkushtje, është shumë simbolike, është gjuhë që fletë shumë, kur dhëtë me ledzu, se piktura dhëtë mu ledzu, mu ledzu disa herë, për mu këtë pak. Se natyre tila, pikturës është, që aja kuptohen, për në në ndërë së që e individ, që aja shë, edhe hajë që ka do me gjithën të, e gjendë në dretën, e gjendë një punë, e gjendë një pasion, e gjendë një, që ka po di une, vlerë të tishë, në shprejit malë, që ka të dypë një gjendë, nëse dëmë me dypë, ose nëse dëmë ka duhet sajë, përse e përse, në përte, ka i të ekspozitën në ka dhe në kushë, nuk merë, prej ekspozitës, ekspozitët të denëshëm. Detyrë shtëpije e konë dhjapsin, qonën 3, qonën 5, 4, 1, së mërgjumë i mo, më dezidretën, i dhe më shkru, me kry detyrën, e shtëpijës për ditë, gjithë ditë, së mojë me marë frimë gjatë ditës, nëse ose nuk të gjoj një shka, që më interesan, ose nuk shkru. Nga regjimi asaj kohë është prekur edhe familja e tij. Jetese me shekullin e jetës time, ka qenë një gru, një hynesh, një mrekulli prej nane, një gru që ka shku, ka shkëhec krah burit, për këtë që ka buri ka dashë njëtë, ajo ka qenë nga njëtëja. Nisma e vlerës mbi vlerë,
vlerës mas përëndis, është familje. Kreu i që asaj familje, që e kam rëkohu familje, bëgatin e saj, ka qenë shumë fisnike, ka qenë shumë bamirëse, ka qenë luftaroke. Bile, bile, ka të nismat e para, shenjat e para të rezistencës, kundër hasme, kundër armikut, kundër shkot, i kom marë prej saj. Aja nuk kam mujtë, nuk kam mujtë kërësësi, me pajtu me faktin së është robri. E vë gjithë më në ka luftu. Më ndivi që qikë që e kom, edhe kjo më rëkuj, edhe kjo ka qenë shumë aktive, duke, kjo i ka organizu të mbësatët në Gjakov, me djallë në vogë, edhe e ka pësu, e ka përësu për arsimit, edhe kësë që shë ka vujtë nana, e ka vujtë dhe kjo si më të rëndë të si fmi, si ama ka qenë shumë aktive. Më ndeve djallë i madhë, e ka kërë pikturën, është magistrë i pikturës, djallë në vogë, e kanë arrah në burgun e pejës, qaq keq, sa me vige kanë që në Beograd, në CZ, burgun e Beogradit të shpitali, në të shpital e kanë qmend, dhe në shëru, edhe në Gjakoma kanë këtë qmend. Brëmverëm ka dek. Për 80 vjetorin e lindjes së poetit, familja ti do t'ja organizoj një darkë shoqërore.